Përshëndetje, miqtë e mi të dashur të emisionit të pasdites, dita me ne, mirë se po takohemi edhe së në kuadër të emisionit tonë, si çdo ditë tjetër, duke filluar nga ora 17. Ju e dini që tashmë që nga fillimi i sezonit së dimrit, transmitimi ynë është gjithmonë nga ora 17. Unë ju falenderoj shumë që jeni gjithmonë me neve, sidomos me mua dhe me Dorantinën, që ndajmë pasditën bashkë, edhe njëkohësisht ju falenderoj ata të cilët janë pjesë e emisionit tonë, e që ndërta janë edhe kompania më e madhe shqiptare në Gjermani. Ni Ajdini Shpedicion Logistik me pronari shqiptar, zotrin Sali Ajdini. E falenderojmë shumë edhe ACI, qendrën ACI që ndodhet në fushë Kosovë e që mundson ngushtimin e stomakut për gjithë ju që keni probleme me mbipishën, mundeni mu drejtu në qendrën ACI dhe më pas ata t'ju drejtojnë tek mjekët më të mirë të Stambollit. E falenderojmë shumë Berisha Group që është që nga fillimi dhe ka për ndërtimin e gjithë kësaj studio. Një falenderimi veçanë shkon edhe për mobilerin Solos dhe mobilerin ndoni që na mundson që të ftuarit tanë të ndihen rehat. Falënderimi veçanë shkon edhe për Shtat Blezrit Center në Olimpian që si gjithmonë përkujdeset për veshjen time, edhe ka zgjedhje edhe për fëmijë edhe për të rritur, e ka edhe këndin e lojrave, ka restorant edhe market. Kështu që faleminderit shumë. Në ju e dini që në kuadër të emisionit tonë gjithmonë zgjedhim tematika të ndryshme, për shkak që në fushën e kulturës edhe artit ka gjithmonë zhvillime sa i përket kësaj. E në kuadër të kësaj ne tashmë sfumë kemi edhe një butim të një libri të ri të titulluar Minjerat e Trepqes në Standard gjatë shekullit 20, libër i shkruar nga profesor dr. Mustaf Haziri, i cili në bashkëpunim me organizatën Plus Kult dhe në bashkëpunim me qendrën për studime dhe hulumtime në Mitrovic, tashmë i kanë sjellë në treg librin më të ri. Do të flasim më shumë për këtë libër, por edhe për aktivitetet e organizatës Plus Kult, sidomos gjatë fund vitit, me të ftuarit tani. Kam tre të ftuar. Në studio kam profesorin, profesor doktor Mustaf Haziri. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Një kusht shturim edhe për botimin e librit. Faleminderit. Kam për pari munka, drejtori organizatës Plus Kult, përshëndetje ndërru, mirë se gjarë. Përshëndetje ndërru. Si dhe, me shumë knatësia përshëndetje dhe Mesa Berisha, në kërëtare e kësa organizatë. Përshëndetje, mirë se gjarë. Përshëndetje, falim i ndjerit shumë. Falim ndjerit shumë që të tretë jeni sot këto, jeni me të tri, do më thamë me gjana trija jeni. Edhe përpunoni pa ndalë. Do të ndalëm e fillim ishte profesori Haziri, cili së fundmi ka sjell librin e ti, me sa kuptova, promovimi librit ka qenë në Lëvizje, do më thonë, në Greqinë për qytetet të ndryshme. Fillim ishte ju përshëndes juve dhe stafin e televizionit DTV. Me vjen mirë që na keni kriju mundësinë dhe na keni dhonë hapsirë që promovohëm në aspektin e kultura, vlera kulturore, sidomos të libri dhe aktivitetet që i kemi zhvillu brenda Kosovës dhe jashtë saj. Po, këtë libër ka dalë në dritë tash, para dy jave, në bashkëpunim me kryetarin përparim u ka kryetari Plus Kultit, në kryetarës edhe gjithë stafet të në drejtus. Kemi bërë përurimin e saj në Tiranë, në kryqendrën e Shqipërisë, pastaj në Universitetin Aleksandër Mojsiv në Durrës, pastaj në Ulqin, në Ulqin ka qenë një promovim shumë madhështor, ka marrë pjesë edhe ambasadori e Kosovës në Maltezi, dhe së mbrëmje kemi bërë përurimin në salën sëlimet e Institutit Albanologjik në Prishtinë, ku kanë marrë pjesë një numër i madhe i komunitetit intelektual dhe është mirë prit dalja këti libri. Për të folë për librin, dhe të dëshireja që t'ju la lexuesve që t'i dhe japin opinionet të tyre, mirë po në pikat shurta, me që më dha rasti, dhe të dëshireja t'i konceptoj kështu në disa fjallë shkurta, se është hera parë në Universitetin i Prishtinës, që mbrojt një disertacion, një doktoratës me një tem të tilë, na për Trepqen kemi folur, i kemi ditur vetëm dy fjallë, Trepqa për në Beogradin ndërto, edhe ku gjë ma shumë. Dhe më thonë, libri ka vlerë të madhe nga vetë faktës e i ka mbi 400 fusnota dhe i ka 4 kapituj. Në këtë libri është bërë një veshtrim shumë dimenzional Trepqës, jo veç në aspektin historiografik, por edhe politik edhe social. Është mirë prit nga lexuesit, kështu që tash mbetet të vazhdojmë punën e me të tjeshme në studimet me thella. Natyrisht, që po, për të vazhduar tutje, sa i përket dhe organizatës Plus Kult, e cila po kontribon në votimin e librave, zotri Uka, fillimisht më tregoni pak për historikun e kësaj organizate. Me sa kuptova, në nëntor keni pas një organizim kaq gjatë madh sa i përket kësaj pjese.
Faleminderit Nora, unë ju falenderoj për ftesën se në këtë emision shumë të shikuar në Kosovë. Ne si organizat plus kult kemi veprojmë që një vit, për shkak se aktivitetet e organizatës tonë janë që 6 vite që kemi aktivitetet në Kosovë, po për shkak disa ndryshimeve të që kemi dashë të ishtim ende në programin e organizatës, është nevojit që të bëjmë edhe ndryshimin edhe të emri i organizatës. Në kodrë të organizatës plus kult kemi teksu edhe 3 programe, treja që në tërë kemi shti trashëgimin, kultur, edukim edhe trajnime dhe kurset të gjuve të ndryshme, falas për student dhe rinin e Kosovës të cëdhët ata që nuk kanë mundësi të ndjekin kurset në Kosovë me pagesë, të na e kanë mundësi që të vinë. Për tritë. Okay. Këtë mundësi nuk e jep gjithkush në Kosovë për organizatave, e ne e kemi pa shumë të arsyshme që rinis tonë inovitet një mundësi e tillë, edhe këtë e kemi arritur në bashkëpunim me antarët e kryesisë, të cilët janë të lamisë ndryshme të gjuhëve të ndryshme, gjuhës gjermane, gjuhës frenge edhe gjuhës angleze. Në kuadër të këtyre antarëve të kryesisë e mundësojnë edhe mundësinë e kurseve të gjuhës gjermane, frenge edhe angleze. Po, si të mështë e gjuha gjermane, që shumë e kërkume edhe paguet shumë në fakt nëse e din gjuha gjermane, ku të që shkallë. Po, zakonisht rinia të na kërkojnë gjuha gjermane, përshka këdhe mundësia e punësimit është ma e letë në për në vendet e call center këtu në Kosovë, e për këtë arsye kërkohet ma shumë. E këtë mundësi shumë të ri kam pas dëshirë të ndjekën, po si kam pas kushtet ekonomikë. E këtë mundësi organizata plus kult në fush Kosovë, me Selia, ka dhonë mundësinë studentave edhe e në zënësve të shkollave të mesme. Operon vetëm fush Kosova, apo keni dhe tira tjera? Operon në fush Kosova dhe në Prishtinë. Të më dhe në të dy vendet. Po, në dy që andrat... Nësi kemi, u faqë që ju ndërpri, nësi kemi student që vinë në Prishtinë, do më thonë, nga vendet e ndryshme, në, pa problem mund të ndonë në qartë. Po, orë mund të ndjekën edhe në Prishtinë edhe në fush Kosova. Shumë mirë, okej. Okay. Kjo është pak si fillim, do më thonë, do në tregoj se çka ofron edhe organizata Plus Kult për të dalur të aktivitetet të Ermira, që e kemi një kësisht edhe nën kryetarit të kësaj organizate. Ermira, pyetëm në njëftë pak më shumë për të gjitha eventet që i bani ose organizimet të ndryshme, në kuadrë të saj është tashmë edhe libri më i ri që se po ka dalë. Për pas kurseve që ofron kjo organizat, kemi edhe aktivitetet të tjera, si që janë për shambull bajtja e trajnimeve për fëmi me autizm, po dihet që kjo është njëra ndër gjeneratat më të ndjeshme, fëmi që ka nevoj, gjithmonë t'ju qëndrojnë pranë, po besoj që i çdoar se cili njeri, sidomos shkolla, ta kenë sa do pak njohëri për mbi gjithë përfshirjen. Unë besoj që trajnimet janë shumë të nevojshme për profesor, gjithashtu edhe për fëmi të dinë si se çfarë është ta kuptojnë, çfarë është gjithë përfshirja dhe si ta aplikojnë atë tek të tjerët. Se cili fëmi nuk duhet të ndihet ndryshe, sepse të gjithë jemi të barabartë, pra besoj që këto trajnime që veç kemi fillu të imbojmë në përshkollat, ku ndjehet nevoja për gjithë përfshirje, po mikpriten shumë edhe veç po fillojnë të tregojnë rezultatet e tyre dhe t'i fusin këta fëmi, t'i bëjnë të ndihen sa më mirë, sa më komod në vendet ku ato mësojnë. Por pos kësaj, ne po përgatisim materiale të përshtatura, që ju përshtaten kësaj kategorisë fëmijëve, që po besoj shumë shpejt kanë me fillu më shpërndoj edhe në përshkolla. Pos kësaj, organizata jonë së fundmi ka vërpërrimin e librit në Prishtinë, Minira e Trepqes në Santërgë gjatë shekullit 20, të profesor Mustafa Hazirit, një libër shumë i mirë që e sugjeroj për gjithë ta lexojnë. Besoj, ne nuk do ndalemi me kaq, këtu janë vetëm disa nga organizime, diçka që ne mendova që është me sakt i tregojë në publik, por pas kësaj ne kemi edhe organizime tash për festat të fund vitit, bashkë me kryetarin që asnjëherë nuk resht mi ndihmu të tjerët, një njeri shumë human, shfrytëzoj rastin me falëndërua edhe publikisht, që gjithmonë trive ju jap hapësirë, ashtu sikur edhe mua që më ka jap hapësirë, me tregu veten sa do pak, me kriju projekte të reja, ju ndihmon gjithve. Po, ti që shpo e ndihmë veten si nën kryetari në këtë organizat që po ka shumë aktivitet, në fakt edhe po fokusuat e pjesa që rinis mi jap diçka të mirë. Unë e kom gjithë vetën shumë këtë organizat, për falendere dhe njëherë kryetarin që gjithmonë trive ju jap hapsir,
ka qenë më me thone vetë një organizat që mi ka hop dyrt për diçka tre, mi shpallos ide të mia dhe gjithmonë më ka përkra. Përpas kryetarit edhe antar të organizatës janë njerëz që gjithmonë e tregojnë dhe japin diçka për veten për të tjerët. Po, ç'është më e rëndësishme që më pas diçka ndoshta një aktivitet larg ndoshta dhe rrjeteve sociale sepse bota e internetit është të na ngulfat edhe po na lejon që të jemi ndoshta të pavëmendshëm ndaj gjërave që janë shumë të rëndësishme në jetë. Profesor, përgjithsisht ai bërket tripçës. Në këtë libër që besoj që është mbi 300 faqe, apo më shumë, ashtu diçka. Ke pas ndoshta edhe ndonjë libër tjetër edhe e kanë më ndyshje me pru këtë libër apo diçka tjetër, a e fokusu me këtë libër edhe që sa ku ka që se the që ka dhe shumë citate. Fusnota në fakt. Kjo është në fakt libri tret. Që kam... për trepshen? Jo për trepshen. Për butimet për grep, e tua. Po butimet e mia është, libri parë është për veprimtarin e qeshtjes kombëtare, mësuesin e parë në legjend Mitrovicës Shaban Idrizi, ku e mban emrin shkolla Shaban Idrizi në Mitrovicë. Pra e fokusu më shumë shkrimet e tua te pjesa e Mitrovicës. Kum qenë për një kohë gjatë drejtar e kësaj shkolle. Libri i dytë është Greva Minatore e Trepçës Sanitare, që është një ngjarje mjaft retrospektive në historinë e re të Kosovës. Dhe kjo është libri tret, Minjera Trepçës Sanitare gjatë shekullit 20, të cilën e kam pas edhe disertacion para disa viteve të doktoratës. I kam edhe dy libra në proces botimit, është libri për agjin e kryetarit për Parim Uka, e Jopsidi Uka, dhe primtari qeshjes kombëtare dhe jashtëmit Shqip, është bashkëpunëtori i Fazdika i Qiftit, dhe një monografi në përgatitje sipër e kam për shoqatën Qameria, ku kemi qenë i kod gjatë bashkëpunëtor, dhe kryetari ka qenë kryetari i organizatës shoqatës Qameria, ndërsa unë sekretar organizativ. Mirë po, po i kthejmë librit fundit. Vërtet, lexuesit kanë pas nevojë për të pasur ndorë një liber t'il, për të fituar një ori për Trepçën. Trepça ka eksistu edhe në kone i Lerve, kur është shfrytzu nga Romaket. Emri Trepçës për herë të parë në dokumentet arkivore përmenet në vitin 1303 në dokumentet e Dubrovnikut, ku ka pas në atë kohë tregti Trepça me Dubrovnikut. Libri është i konceptum në 4 kapituj, kapitulli pare përshkru në periullën e heshmet historisë Trepçës, kur është bërë shfrytëzimi i Trepçës në njërë thjesht, do të thotë në kohën e Dardanëve, Ilirëve, Romakëve, Bizantinëve, Osmanëve. Periulla ose kapitulli i dytë përben periullën e ardhjes së anglezëve në Trepçë në vitin 1926-27, dhe nga vitin 1930 fillon eksploatimi modern i Trepçës nga anglezët deri në përfundimin e luftës së dytë botënore. Por gjatë luftës së dytë botënore fashistët gjermanë e marrin Trepçën dhe e shfrytëzojnë plumbin e Trepçës, do të thonë një të tretën e plumbit për industri luftarake gjermanët e kanë shfrytëzuar në Trepçë. Do të thonë deri në luftën për kapitullin e dytë përvend periudhën mes dy luftave botënore deri te lufta e dytë botënore. Kapitulli i tretë Trepça në gjatë luftës së dytë botënore, gjatë okupimit fashist gjerman, dhe kapitulli 4 është periudha e pas luftës së dytë botënore deri te lufta e Kosovës. Secili kapitull ka rëndësinë e vet, mirë po ajo që ka mlen të mban përshtypje është se në ish Jugosllavinë, e cila i kishte dikon mbi 255.000 km katërorë. Në kuadrë të saj edhe Kosova me 10.800 km katërorë. Në bazë të hulumtimeve të ekspert me mbaj eminent Jugoslav, që merën me dzehërore, në delë se 47.8% e kejt rezervë mineralit Jugoslavis në gjinde në Kosovë në një teritor prej 10.800 km katërorë. Katër kapituj, profesor. Po. Të kapitulli i parë më la për shtypje, për shkak të historisë vjetër që e ka Trepça. Sa keni pas vështirë me gjetë informacione faktike që e përshkruajnë kapitullin e parë? Shumë, a ka pas informacione, do më thonë, a mujnë më qas latë informacione? Shumë pak ka të dhona, për treguat se ka qenë zyre veçante Romakëve, ku është kujdes për minierën e Trepçës dhe është shfrytzu. Minierën e thjesht, po është shfrytzu. është shfrytzu edhe në periudën Osmane, edhe në periudën Bizantine. Do me thonë, në periudat të heshme të historisë kemi
ma shumë rënje se sa ngritjet e minierës Trepqes. Ngritja e minierës Trepqes dhe eksploatimi modern ka filluar vetëm me ordin e anglezëve, ekspertëve anglezë. Edhe në periudhat e hershme është shfrytzuar Trepqa, është edhe kisha Sasve, Sas janë një fis gjerman që janë marrë me dhehrore, dhehtari. Ka ekzistuar, thuhet edhe mendimi se Trepqa gjoja e ka marrë emrin nga fjala gjermane trapan, shka shkollë. Mirë po, aja që është e vërtet është se origjina e termit Trepqa është shumë shqip, dhe më thonë, tre pqe, ipqa ose pjekurina, dhe më thonë, tri shqitorit, tri shpareta që e kanë shkri, dzehen ose minerale. Është për ta cekur për shembull në kohën e vonë, Gjermania ka bli akumulator prej Trepqes. Ta është dikush të si qëfar teknike, për shumë në kohë Gjermania, qëfar në industri e kohë... Dhe më gjitha këto përshkru në libër? Unë ndeshta ta të regoj se Trepqa ka shita akumulator Gjermanve për arsye se nuk kanë pas mjetë të përsusa me ndo mjetë në orë të pjumit, argentit, metaleve ndryshme. Dhe kër i kanë morë nga Trepqa, do më thonë akumulatorit ju në mjetë falë për Gjermanin, sepse ekonomia t'yre është shumë ma përpora në krasim me ekonomin tonë. Mirë po Trepqa si gjigant ka qenë një vend shumë i rëndësishëm, jo vetëm për Kosovën, por edhe me gjerë, zënë vendin e dytë prodhimin e pjumbit në Evropë. Rëndësia Trepqës den nga fakti se i ka pasë mbi 22.000 punëtorë, dhe Jugoslavet nuk kanë pasur mundësi të morën kredinat ndërkombëtare për pa u nënshkru firma e Trepqës, dhe më thonë qatë që ka qenë një gjigant garantus për shtetin Jugoslavë. Prandaj edhe Trepqa u shfrytzu në mënyra të ndryshme, si nga Mbretëria Serbokratike e Slovenisë, si nga ish Jugoslavia, si nga Gjermanët. Pastaj me kolektivizimin e prunave jugoslave, Trepqa i merret anglezëve, edhe pse kanë pas afatin deri në vitin 1977, aty në vitin 1948 merret dhe bëhet prunë shtetërore, por që atë pjesën e tollave që është dashtë mja u këthyja anglezëve, Jugoslavët kanë gjenë të detyruar me marrëveshjen ndërkombëtare që t'i kthenin shumë caktuar tollave për shkak të kontratës që ka ekzistuar. Une një vëmendje shumë të veçantë i kumë kushtu greves minatorëve Trepqës. Greve minatorëve Trepqës është një gjarja menën që shumë në historinë moderne edhe bashkohore të Kosovës. Janë përfshi edhe ndryshta në gjarje që kanë të regu persona që kanë qenë pjesë e greves? Po, janë intervistu akteret kërësor, edhe politik, edhe udhëheqësit të ndërmorjes Trepqa, dhe qka është më rëndësi se hyrja e 1300 minatorëve në zgarfel në thelsin prej 1000 metrave, opinionin ndërkombëtar human edhe politik, me një fjallë, u sensibilizu qështja e Kosovës në arenin ndërkombëtare, sa që shumë agjensit huja, ju e dini rolin dhe rëndësin e shtypit, shumë agjensit huja u merëshin me greven e minatorëve Trepqës, duke fillu prej Washington Postit, New York Timesit, Corriere della Sera, Le Monde, Gjimon Gjibo, pastaj Frankfurter Allgemeine Zeitung, Süddeutsche Zeitung, etjera, etjera. Dhe më thonë, hyrje, aktiviteti politik edhe social i minatorëve Trepqës ka ndiku në sensibilizimin e qështjes Kosovës brenda dhe jashtë vendit. Po, kurse dalim të zotri Uka, sepse ju jeni ai që keni mundësu edhe promovimin e këti libri, në fakt, si lindi bashkëpunimin, ndoshta pse keni qenë edhe ma herët me shoqat, apo mundet ndoshta dhe dikush më armu drejtu të ju, si kryetar me përkra promovimet e librave të ndryshëm, por edhe si është bashkëpunimi me Qendrën për Studime dhe Hulumtime në Mitrovicë? Ne me Qendrën për Studime dhe Hulumtime në Mitrovicë, me profesorin Mustafa Ziri, kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht e mirë. Në për bashkëpunimin, për përurimin e librit, kemi pas edhe në përkrajët e miku tonë Gjergj Gecaj, cilë ka mbështetën këtë librë që të bëtë edhe përurimi ti. Më vërtet është në vëjit një ko
për të arritur deri te qëllimi, për shkak se ky libër është një thesar, një aset kombëtar për vendin tonë, i cili ka mungu për lexues tonë në Kosovë, e që ka qenë i domosdoshëm që të afrohet në këtë vit para qytetarëve tonë të Republikës së Kosovës, po edhe larg kufive të tjera, kudo që është zëri jonë shqiptar. Pra tash më ndodhët edhe në për te kufive, libri? Në libri tash thuje se është në Shqipëri, në Ulqin, në do të vazhdoj për orimin e Macedoni, do të vazhdojmë me mundësi, ta shofëm edhe mundësi. Pra, 2023 do të vazhdojmë. Po, kërkesat janë që për orimi libri të jetë edhe jashtë viseve shqiptare ku jetojnë shqiptarë, ku jetojnë, po tash edhe mundësit ka herën janë në të shumë të vogla për të arritë qëllimin edhe synimin edhe kërkesat e lexuesve, të cilët vërtet e kanë pranuar shumë gratësisht këtë libër. Në bashkëpunime tjera kemi pas me profesorin Mustaf, ku ka qenë edhe sesioni shkencor në Prishtinë, ku ka mbajtur në studios për saksisht të ta për trashëgimi kulturore. Po, tash me e keni fut edhe si po, dinamikët. Ne, kohën e fundit, aktivitetet e fundit tona që kanë qenë edhe kuvendi pari organizatës, plus kohët që o majtë me 19 nëntor, aktiviteti par ka qenë vizitat e gjithë antarve që kemi vizituen në prekazin ku në festat e nëntorit, kënë zakonisht i vizitojmë dëshmorët e kombit, edhe familjen jasharën dhe varezat e jasharëve. Kemi qenë, përveç kësaj kemi pas edhe aktivitete në bashkëpunim me shoqatën e invalidëve të luftë me kryetarin Gjevdet Qeriqi, ku në shumë aktivitete jemi së bashku, ku i nderojmë dëshmorët e kombit për ata të cilët kanë dhënë jetën e që ne sot punojmë lirshëm, në që duat e përshëndes për këti emisioni. Ne ashtu organizata jonë ka bashkëpunime të ndryshme me organizata të ndryshme të cilat kanë një program të ngjashëm me tonin e që punojnë në via të trasha në ato që janë të cekura dhe në të regjistruar në Ministrinë për kacet e OEQ-ve. Zakonisht aktivitetet tona janë thuje të përditshme, gjithmonë çdo ditë kemi diçka të re. Kemi musafir të ndryshëm që vinë, na takojnë, na vizitojnë dhe na pyesin për vullnetin, energjinë që e kemi, se zakonisht na ajo që nuk mbështeten fort për institucionet e cilat e kanë për detyrë të mbështesin, po ne jemi me fat si organizat plus kult që jemi me Seline Fushkosove dhe Vipri Komunës e Fushkosovës, ku dua të falenderoj kryetarin e Komunës e Fushkosovës, Borim Berisha dhe Komunën e Fushkosovës, e cila në shumë raste na ka mbështet në aktivitetet e tona, që jam shumë falenderus, e që jemi me fat, që jemi edhe me Seline Fushkosovë. Kur jemi te trashëgimia kulturore, në fakt, Fushkosova ka dhe festivalin e saj folklorik, këmëtar, besoj që ju e keni në kuadrë të drejtoreshës Nuria Avdiu, një zojë ndërrujme e cila organizojnë festivalet tila. Ka në i mënyrë bashkëpunimi me organizatën? Jo, deri tash nuk kemi një bashkëpunim të tilë. Ne do të... Sepse ftojnë nga vendet ndryshme. Ftojnë nga vendet ndryshme, por ne nuk kemi... Ende nuk jemi takuar që të bisedojmë për një bashkëpunim, po ne jemi me drejtoreshën, thuje, shumë afër me zyre, kështu që për momentin jemi... Shkëmbeni edhe ideja, shkëmbeni ideja tjera. Po, me kohën, besoj që në vitin e ardhshëm, pe i filimit të vitit e ardhshme, do të kemi një bashkëpunim ma tafër. Si kemi është filimi, do më thonë. Ta shështë është filimi i asoj punës të madhët e cilët jemi duke bëllë një program jashtëzakonisht të mirë dhe të rëndësishëm për shoqërinë tonë, e që ai program do të startoj prej janarit me aktivitetet e shumëta që vërtet janë të nevojshme për të ne në Kosovë. Si të mësë për të rritë. Po, në kur jemi të programi që të të startojnë fillim në vetë, Ermira, mund të shmërë zbulu ditë qëka rëtë kësaj? Tash të fundme, kemi edhe një aktivitet të vogël që kemi mendu për fëmijët e vegjël. Në prag të festave, besoj që kishen shumë e udhës, t'ju japim diçka nga një dhurat vogël të fëmijëve të klasëve të parë dhe të parashkolloreve. Komunës së Fushkosovës? Komunës së Fushkosovës, po besoj që tash në bazë mundësive që do i kemi mundësive financiare të zgjerohemi edhe në Prishtinë. Unë sa bukur, do me thare, se fëmijët janë ata që gëzohen mas shumë të në fakt, po dhe durata
Kët njerëz t'i bën t'lumtur. Patjetër. Kështu që është kjo pjesa më e mirë, po kur ka shumë organizime zotri Uka, ka shumë përkraje për trit, kurse pa pagesë. Keni përkraje nga institucione ndoshta apo edhe nga tirat ku i marrin fundet me i pagu profesorët ose diçka, nuk e di ç'është funksionon ndoshta. Ju më tregoni pak më shumë sepse një profesor që mëson gjuhën gjermane normalisht ç'është i kushtuar. Po, kjo është shumë. A janë baza vullnetare dhe ata? Të gjithë ata të cilët janë antarë të kryesisë të organizatës Pluskull, të cilët e dhojnë atë kontributin vullnetar. Vullnetar. Për shkak se kanë një zemër humane. Okay. Edhe çdo aktivitet i joni është me vetë financimin tonë edhe me vullnetin tonë që e kemi për rini. Pra, po, shpesher kemi vështërsi shumë të mëlloja, po qëllimi është më i madh, arritja e qëllimit për t'ja realizuar dhe lecu trive mundësit t'i kanë më të leta për marë. Sa do që vështirësi kemi regullisht, se ne aktivitetet tona jenë të përdiqme, e mbështetja është ndoshta shumë e vogël prej asaj që ka në mbështesin e aktivitetet tona, po është një kryesia zakonisht për të falenderu nga zemrën e përkushtune, se është një staf krej për profesorave akademikve, e të cilët me këshillat e tyre, idetë e tyre, edhe nuk gabojnë gjatë rrugëtimit, edhe mësojmë çdo herë prej tyre, për shkak se përvoja e tyre, në këtë rast edhe profesor doktor Mustafa Aziri, me këshillat e tina, sugjerimet e tina, e të profesorët të ndryshëm që kemi të lamive të ndryshme në kryesinë tonë, vërtet, jemi me sukses edhe me fat që e kemi një staf të tillë. Mirë që e keni vullnetin fillimisht. Po, vullneti është gjëja kryesore. Ajo është që plotësohet rrugës shpresoj. Shpeshherë më thonë ku e gjon gjithë këtë energji, gjithë këtë vullnet, me vazhdu me gjithë këto aktivitete të pandalshme, vizita të ndryshme në qytetin të ndryshme, po vullneti është edhe nuk do të ndalim sa të kemi shëndetin. Ne do të vazhdojmë. Normal. Profesor, të qendra për studime dhe ulumtime në Mitrovicë, jeni përfaqësues si kësaj qendre apo jeni pjesë marrëse në këtë qendër? Koordinator. Është themelu në vitin 2016. Merret me aktivitete kulturore, organizon sesione shkencore, promovime të librave, akademi për kujtimore. Mirë po, deshta ta plotësoj pa kryetarin se nuk më vjen me fol vetëm për librin tim. Kësaj radhe dëshiroj të falenderoj për aktivitetin e shoqatës të kryetarit, Pluskull. E po të nëtër që na merëm, morëm për i profesorëve ndëruar. Është e vërtet që morëm, po është edhe një vërtet jetër që edhe i dhonë doktora për shkencës profesorëve këta. Për shkakun që unë jem ligjëru si trashëgimis kulturore në gjimnozin Frank Bardhin Mitrovicë. Shumë literaturë kom siguru nga Pluskullti. Aty mësojmë për traditën, duket, zakonet, për folklorin, pastaj për ushqime tradicionale. Çdo gjë është bërë në koordinim edhe në bashkëpunim me Pluskultin, që më ka ndihmu, për çka i falenderoj shumë, kryetarin edhe antarët aktivë. Dhe më ta një bashkëpunim shumë i mirë edhe që përkthehet në sukses të këtritë në fakt. Sa po është interesimi i trive në përgjithësi për me ruajtur trashëgiminë tonë kulturore? Janë të interesumë. Vret, kur të spjegoj mbretërën i qëtësi ta më në kështu e mirë, interesuar për veshjet, si të mos për duket, për zakonin, për traditën, për veshjet tradicionalit të krahina ndryshme, të hasit, të podgurit, të drenicës, të lapit, dukajgjinit, e tjera, e tjera. Interesimi është shumë i madhë, po njerës që mirën me këta aktivitet janë të pakt, do më thonë, kemë nevojë prapë ma shumë me holumtu, sepse kemi një kulturë të lartë, një kulturë të lashtë, një kulturë që nuk e kanë popuj tjerë, kështu që ne do të mi kushturën si të kalurës e trashëgimisë kulturore në përgjësi. Po, Elmira, nëse këthemi të 28 nëntorin, një fest që njëve në fakt në bënë muni shumë krenar, krenar që me të festu, njëra tonë organizojmë diqka. Pluskullti ka organizu diqka, kini qenë do një vizit ose diqka, një gosë që shëndit lindja e komandojnë ditë legendë. Po, pa tjetër, vizitat në prekaz nuk mungojnë asë njëherë, sidomos për festën e 28 nëntorit, edhe organizuata jonë ka qenë prezente, adet jemi mundu sa do pak me jabë diqka prej vetës, me tregu që jemi krenuar për njerës që kanë dhonë jetën për liri edhe nga ana jonë ka qenë ma e pak ta që na kemi mujtë me bo për këta njerës.
Edhe besoj që ka kalu gjithçka në rregull. Po, që ka qenë mirë. Jo, kanë ardhur krejt të anëtarë të organizatës, apo më vjen një gjë më bashkë, apo vetëm ndoshta kryesia ose ato. Okay, zakonisht mundohemi që në aktivitetet tona të përshfrihemi gjithë, se punojmë si grup, po patjetër që pjesën më të madhe e kryen edhe kryetari. Normalisht. Kurse kryetari, vëm të tregojmë pak çush është mundësia mua të arsyesoj në këtë organizatë. A ka ndonjë kusht ose diçka ose çush Qësh është më bashku të Plus Kulti? Qërë, të qenë antar i organizatës Plus Kult është vullnet të ketë, që të jetë në prezent fizikisht në aktivitetet e organizatës tonë. Ta morëm shembul kure pytetën për a ka të interesun për një oje tradita tona. Të thëmë të drejten, ne as vetën si kryetar nuk e këmë paramendu ardit në kuvend që do të kemë një numër jasë akune shumë të malë të trinëve, sidomos edhe të qytetarëve, të ndryshëm që të marrin pjesë në kuvendin e organizatës e që të ndëgjojnë ato çfarë ne kemi me afru për si shoqëri në civile në Kosovë. Thëmë drejten, shumë njerëz janë mbet të habitun, si ka rrjedh gjithë kjo informacion të se cili i rrisë, se cili student që sot jenë prezent këtu në këtë kuvend. E kjo më ka bu më një shumë mirë dhe më ka dhonë plus një shtytje tjetër që të vazhdoj me punën dhe aktivitetet e mira. Unë gjithmonë duhet e falenderoj edhe në kryetarin Ernesa Berisha, të dha vërtet nuk pritën edhe gjithmonë e gjenë kohën edhe sa do që e ka të vështirë pak me studimet e sajna, e gjonë kohën që të jetë prezent në priti dhe për cilën e musafire që kemi të ndryshme të qytetëve, të ndryshme. E për këtën, ne para njave me profesorin Mustafa Ziri kemi bërë edhe disa vizita në për disa qytetet e ndryshme, e që vërtet nuk duhet asë njerë të harrojmë në mbështetjen edhe rrugtimin tonë që na i ka mundësuan një miki jone i përbashkët me profesorin Gjergj Geca, që i cili vjen nga Gjakova, i cili vërtet na i ka letësuar rrugtimin tonë edhe udhëtimin tonë. E që tash mbrëmje kemi qenë edhe në mustafir të ftuar në fisin më të madhë në Shqipërinë, to naturale, fisin Nikaj Marturaj, të cilët e zakonisht çdo vit kanë një fest që bashkohet komplet fisi i tyne, e që për neve ka qenë një herë por në atë manifestim. Sa të mbrojt? Jo, para njave, e që ka qenë një nderë për neve që ishëm prezent atu dhe pom shumë qka, mësum gjithë qka dhe në zonën me qëtëri. Bese që krejtë ne au kanë njërë tradicionale. Njërë tradicionale. Ata kanë gjdo vetën. Përshtype ishë se ishën qashtë lidhur, qashtë bashkum fisi Nikaj Marturaj, që vërtet të na nuk këmë po që buhet ajo organizimit tjilë. E të ta ishë traditë, që sa ma shumë gjdo vit të jenë të përbashkë, që të njifën nërmje vetë, se rinia e bëndë vetën, e kështu që ata e kanë këtë mundësi që gjdo vit të ambojnë këtë edhe të njofën me kushërit, fisën e tjilë. Ta është mbledi tradicionale. Tradicionale. E këtë mundësi, prapë po thëmë, na i ka mundësu Gjergj Gecaj, në që t'jemi ne në Shkodër. Që falenderojmë fakt, sepse shumë mirë kërë shumë gjedit tila, si do mësë mënyrë tradicionale, shqiptare që shna i kemi traditat me prit dykon. Profesor, për momentin, edhe në aspektin politik, kritë sytë janë ka Mitrovica. Ju e keni s'jel një liber për Mitrovicën. Tash, gjdo lajmë që buhet për Mitrovicën, vëmendja është më e madhe. Pësoj që edhe kjo liber do t'ket vëmendjen e ti, por ku mundën me gjithë të interesuarit librin? Libri gjindet në për librarit të qyteteve të mëllatë Kosovës. Pra në të gjitha librarit? Vetë fjalla problemet politike për dijet burojnë për shkak të minjeres e Trepqës edhe të ujmanit. Oshtë e vërtet që në Mitrovicë ka probleme sociale për shkak se ka qenë një vend industrial, tash industria nuk funksionan, dhe më thonë është e shkatrume. Kjo është edhe arsua që numri i rastës sociale është shumë ma e madhë në krasim me komunat tjera, me qytetit tjera të Kosovës. Normal që Mitrovica nuk e ka matë primatin që e ka pas, mirë po ne përkus... Moralisht po e ka, në pjesën moralisht e ka. Është, rëndësia është e pak kontestushme. Mirë po ne përpos që kemi dhënë dhëna historike, historiografike, ekonomike, sociale, të grevave, të ndryshme tjera, kemi dhënë edhe rekomandime si në qëtësine intelektualit, se Trepqa asë nuk do të privatizohet, asë nuk do të jetë prënë publike.
për një partneritet publiko-privat, mm-hmm. mënyrë që të japë njëra tjetës përgjësi, sepse vlera tripqës është e modhe. Nuk ka të vërtet absolute, vërtet është relative, po supozohet se dikun vlera mineraleve tripqës, në minjerën e tripqës, është dikun mbi 500 miliard euro. Mm-hmm. Prandaj, si aset mai madhe ekonomik i Kosovës dhe i ish Jugosavis, dhët kemi fat që gjindet në teritorin ton dhe është e jonja. Mirë po deshta edhe me bu një plëcim të nënkrytoria edhe të krytori, se bashkëpunimi jonë është qaq korrekt, so që gjdo gjo që e bojmi duke planifikuar mm-hmm. fillim, dhe vetë fjala e bashkëpunimit të të rinjive, studentve, që armia gjdo popullë është në rinji, edhe të intelektuale të regojnë se rezultatet nuk do të na mungojnë. Pra ndaj edhe ju falenderoj juve si moderatore, për rastin që na keni dhonë mi shprej opinionet tona, sepse sa ma shumë që opinionit të është njëftum, atëherë do tjetë edhe ma mirë edhe për ne, edhe na e vullnet që në tarmin t'jemi edhe edhe ma shumë produktiv në aspektin e kulturës, traditës po, e tjere. Në fakt, faleminderit juve që bëni shumë për rinin, sidomos këtë kohë që ndryshta edhe duhet shumë të ju shpjegohet historia e vendit tonë, edhe mënyra ndryshme bashkuani që të tretë me ekip mrapa, me sjell diçka kaq të mirë, çish është libri, çish janë organizimet e tilla. Ermira, sa i përket kësaj pjese, ju jeni aktive, do më thonë, barez me kryetari në Plus Kult, por personalisht, cila fush më shumë ti të pëlqen që e ki qef, ndoshta, trashëgimia kulturore, promovimet e librave, apo aktivitetet tjera që organizon kuadrë të Plus Kultit? Unë më shumë jam orientuar nga ka librat, përrimet e librave, munduhem gjithmonë me qenë prezente dhe besoj jam prezente në secilin organizem, mm. po diçka që unë më shumë i kushtoj rëndësi është fushës edukimit. Mm-hmm. Gjithashtu për pos kësaj organizata jone ka edhe aktivitetit që tash në 2023-ten do t'i realizoj që kanë të bëjmë pjesën më të ndihshme të shoqërisë, tek mosha e tretë. Mm-hmm. Plasht, pra, e din që kemi shumë plasht në përshpia që nuk kanë mundësi për kujdesje, dhe po besoj që bashkë me antarët e tjerë kemi më kujdes që një numër të këtyre plashtve t'ju ndimojmë sa do pak nevojat e tyre personale t'i përfundojmë. Kjo është një ndër organizimet që 2023-ta kami pas kom në asilë së shpite. Pra, ka fokus të moshuarit. 2023-ta e keni fokus në bashkëpunim me kryetarin e keni ke pru këtë vëndim. Në fakt edhe diçka shumë e mirë që jeni fokusu të kjo kategori e njerëzve të cilët shpesh janë të lënë anash për shkak të angazhimeve të shumta që diçka që organizatat e tjera nuk e kanë pas dhe ne e kemi ndjen nevojën dhe kemi pa që duhet ma shumë fokusu të kjo pjesë. Po, kurse në rrjetet sociale mundën mi u gjithë, ndërsa shikusit ata që jenë të interesu për organizatën Plus Kult, mundën i me folë cili... Po, organizatën e ka faqen e vetë rrej tash, të të ne kemi... Të më është e rrej? E rrej, kemi fillu, përshkak se s'kemi desh aktivitetet e kësaj organizatët të t'i kyshëm në pjesën mm-hmm. tjetër të faqet që e kemi me aktivitetet ma hershme. Kemi hapë faqen e cila është në rritin social Facebook, e cila është shumë detë vështë të shkruhet emni organizatës Plus Kult, edhe shien ato aktivitetet, organizimet tona të organizatës prej datës të cilës jemi themelu e tutje, takimet, aktivitetet, angazhimet. Të më drejten këtë për kategorinë e tretë, kemi mendu shumë në deri sa kemi vendosur që të kemi në programin tonë, për shkak se është një kategori shumë e ndihshme, mm-hmm. të cilët vërtet kanë nevojë për kujdese, kanë nevojë për një vizitë, ta kenë dikon e nuk i kanë mundësi, atëherë ne e kemi marrë. Pra mundësoni jo. Po, shkani ne kemi, në përshpia, i po, bjerë nëse i kemi, ilustrujmë deri kështu. Tashen, okay. Ne kemi mujtë të dim për afërsisht sa kemi në qytetin tonë që kanë nevojë, po kemi bënë hodhëm të po kryesore, kom startu prej qytetit ku ne jetojmë e do të vazhdojmë në ato vende që aq t'ja mundsojmë letësisht
punën, udhëtimin edhe vizitat që kanë dëshirë të i bojnë e nuk kanë mundësi vet. E për këtë vërtej do të startojme prej janarit. Shumë bukur, të më të në diçka shumë e mire dhe pozitive. Shumë pozitive dhe shumë e nevojshme, se ne vet e shohëm sa të ndishëm janë kategoria e tretë dhe t'i mungoj munges, se këtë normal duhet t'a kry shteti institucionet e të të kanë edhe obligimin, po vërtejten i kanë lanë anash, e kjo është për t'ardhë shumë keqë. E ne, si kryesi, e kemi mendu këtë gjë dhe do të mundohem, atë që sa jenë mundësi tona dhe kapacitetet jonë që t'ja vlecojmë sa do pak mundësin edhe jetën këtyne kategorie. Po, kryetarë për fund, keni synime që mu zgjeru ende, do më thonë organizata me pas dik të ndryshme në për qytetet? Po, interesimi është shumë i madhë në për çdo qytet të Republikës e Kosovës që të jenë dekt e hapën, po për shkak mundësive financiare nuk po mund të jemi në çdo qytet dhe të përgatitëm kuvendet, se unë kom thonë gjithmonë të ne nuk do të kemi, pse e kemi dikon si mik edhe të përzgjedhëm të përfaqësojmë qytetin. Jo, ato do të përzgjedhin qytetarët e atij qytetit, kryetarin e degës, antar të kryesisë, që nesër për çka do jenë përgjecë vetë, jo qendra nasë që thojmë ja, këtë do tjetë ose këtë se kemi preferuar. Unë që të ardhë me miu po edhe në për qytetet tjera, sepse aktivitetet e një janë shumë të mira. Unë shpresoj shumë shpesë se do të nashini në Gjilan, Prizren edhe Pej, e në këto janë qëllimet e para të degve që ne synojmë. E për pas gjeruani, nëse filoni me Gjilani, Pejën. Po, gjësëse, Mitrovicve që kemi, profesorin që na përfrasën dhejtësisht, ato edhe vërtet njëhemi, sajrë shkojmë në Mitrovic, njëhemi sukën në selin tonë në qendër në Fushkosov. Kretarë, falimderit shumë për konë, nëse ka diçka që unë kom haru saj për këtë organizatës, sepse të doja të bëja dhe një pytje e rëmires në pak. Jo, në veç ju falenderoj nga zemra për ftesën mundësin, nëse televizioni juaj gjithmoni ka dhanë mundësi shoqërisë civile të cënë nuk e gjojnë në gjithë televizion, e për këtë jam shumë falenderus. E ju uroj shumë suksese, emisioni tuaj që vërtet është një emision shumë i shikuar edhe i pranueshëm në publik, kështu që faleminderit shumë. Faleminderit shumë, gjithmonë dyrt janë të hapura në fakt. Ermira, për fund tregojnë për gjithë ata banorë të Fushë-Kosovës edhe të Prishtinës, nëse kanë dëshirë me dhuru ose me pru në organizatë durata për fëmijët më të vegjël, një organizim që e keni shumë të mirë për fund vit. Mundën me qenë pjesë, më kontaktu ndoshta me juve dhe me pru durata? Po, patjetër, ne me anë të faqes që e kemi, në Facebook mundeni me na kontaktu në dyrt janë të hapura, pse mos dhurojmë sa më shumë dashuri në fund vitit, i gëzojmë ta fëmijës, ne dim se me gjana shumë të vogla i gëzojmë fëmijës, sidomos dhuratat, fëmijët nuk janë materialista, kështu që me sa do pak mujna mi bo, kemi mundësi mi bo mundi mirë. Po, Ermira, faleminderit shumë, të uroj shumë suksese, je shumë eri, edhe një post shumë të mirë në fakt, që besoj që po t'jap shumë vullnat rreth kësaj pjese. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Profesor, për fund diçka që se kemi cek për librën, unë e di që në vijat rasha kemi folë edhe që lexuesit i mbetët me marr librin edhe me diskutu, po diçka që ndoshta unë kam hëru. Vje shumë mirë që më dhanë sa para një televizioni mjaft prestigjioz dhe i shikuar të shprehë opinionet e mia. Unë i përdori një shprehje rrallë, por përdori atë ku e një veten mirë. Janë dy shprehje në gjuhën shqipe. Njëra është e idhë, tjetra është e ëmbël. Po kur të bëhen bashkë e përbojnë një diçka të veçantë. Shpreha që unë e konsideroj që është e idhë, është uri, skomje, mos na provozot. Shpreha që unë konsideroj që është e mirë, është bukë. Kur të bëhen bashkë bukë edhe uri, del bukuri. Është bukuri kjo për neve të gjithë që na vdhaj rastin të shprehim opinionet tona dhe të falenderoj shumë juve dhe stafin e juaj për këtë ftesë. Faleminderit shumë, uroj shumë, fillimisht uroj shumë datë të treve dhe shumë suksese në fusha që keni filluar edhe mos u ndalshin në fakt. Faleminderit shumë. Faleminderit. Respekt. Të nderuar shikues, kaq sa i përket pjesës së parë të emisionit, ju e dini që pjesa e dytë e emisionit është rezervuar për materialet që kemi përgatitur për juve, kështu që nga studia pas ditës, po ju them miru takoheshim deri nesër.